Momenti parë ka qenë kur më shofru një kontratë në Bulgarinë në moshën 19 vjeçare, ka qenë një pas me veten, sepse po flasim për vitin 2008, në atë kohë dhe liberalizimi i vizave nuk kishte, ishte shumë e vështirë të arrijë të merrë një vizë, shkoja në Bulgari, kam ndenjur një muaj në provë, pak a shumë më është afruar një provë, dhe në fund fare kam fituar kontratën me një ekip të Superligës Bulgare, që ka ishte, do thoja, një ndërgëzimet më të madhe të karrierës time. Dhe kjo ka qenë një moment shumë i vështirë, sepse një muaj kam qenë në një stres shumë të madhë. Stërvitje, shikimi nga stafi, trajnera, tifozi, angst, si u paraqitet, si nuk u paraqitet. Kurse momentet dytë ka qenë para 3 vitesh, ku theva ka viljen, stopova 6 muaj, dhe paka shumë të gjithë thonin, më mirë leje fare futbolin, se që dojo kështu, po që gjitha forcë, o rikëtheve dhe herë, dhe e kalohet e në mështë.